Me një fond të pasur prej 120.000 ekzemplarësh, Biblioteka Apostol Meksi në Gjirokastër u shërben rreth 3.300 antarëve të saj që janë të moshave dhe profesioneve të ndryshme. Përgjegjësi Alban Matushi thotë se më të rregullt janë nxënësit e shkollave të cilët tërheqin librat që i kanë në programin mësimor, ndërsa kërkesa më e lartë mbetet për librin artistik. Në Bibliotekën Apostol Meksi kemi rreth 120.000 ekzemplarë ku përfshihen libra historik, shkencor, politik, libra të cilat kanë bëjnë me ekonomin, gazeta, etjera. Kjo është dhe arsyeja pse në bibliotekën tonë frekuentohet nga shumë lexues të moshave të ndryshme dhe të profesioneve të ndryshme. Lexuesit më të rregullt janë lexuesit e nxënësit e shkollave, të cilët kryesisht janë të interesuar për librin me programin mësimor. Por nuk ngelen pas edhe moshat e tjera, të cilët janë pensionist, shtëpiak, madje edhe lexues. Bibliotekën tonë vin shumë lexues, të cilët lexojnë dhe studiojnë, përgatiten për referata, libra e tjera. Vendi më të rëndësishëm është zën libri artistik, ku përfshin romane, poezi e tjera. Dita e sotme shënon ditën ndërkombëtare të librit dhe Biblioteka Apostol Meksi organizoi një aktivitet ku ndërthurën poezia, thënjet për rëndësinë e librit dhe jeta e veprave autorëve të ndryshëm. Ky aktivitet pati për qëllim të tregojmë rëndësinë e librit, se sa i rëndësishëm është libri. Gjithashtu edhe orientimin e brezit të ri drejt librit. Biblioteka e Gjirokastrës është një ndër më të vjetrat në shkallë vendi, për gjatë një shekulli ajo ka shërbyer si qendër për leximin dhe promovimin e librit, por edhe për nxitjen e jetës kulturore në qytetin e Gurt. Ky prill shënon 101 vjetorin e përpjekjeve të para për të çelur një bibliotekë në qytetin e Gjirokastrës ku qytetarë intelektual dhuruan tituj të ndryshëm. Ishte viti 1923 kur u çelën edhe zyrat e shoqërisë drita në Gjirokastër.